Qarku i Kuksit e mbylli në kod sens procesin e regjistrimit të popullsisë dhe banesave, duke mos e patur të domosdoshme edhe afatin e shtuar nga vendimi i fundit i Këshillit të Ministrave për këtë proces. Në Drejtorinë Rajonale të Instat Kukës, na u bë ditur se nuk pati problematika në asnjërin prej bashkive të Qarkut, përfshirë edhe zonën në përbërje të së cilës ka komunitet të deklaruar tashmë me kompsi bullgare. Po, jemi regjistruar të gjithë, ishin dy çuna. Ishin sa pyetje që nuk për mendimin tim nuk kishte se kishin shumë vlerë, por gjithsesi regjistrimi duhet bëhet me patjetër. Mbas 10-të s'ka ndryshuar senet. Dikush ka në Tiranë, dikush ato, dikush anë, domethënë që sipas mirë je qenies jetesës. Duhet dihet se sakt se ku janë dhe se sa shqiptar jemi. Për procesin e cens në Kukës u angazhuan 101 anketues të trajnuar, përgatësisht 56 në Kukës, 15 në Has e 30 në Tropoj, së bashku me 19 kontrollor dhe 4 supervizor. Për shkak të procedurave, procesi cens me vendim të Këshillit të Ministrave u shtyi deri me datën 15 nëntor.